Kur erdhëm na mas greve, i morën atë në burg, ja fillun me thirë në punë, me bo përqamja. Disi sot kujnë orë, këtë porta më shelë. Shemull, nga një smune nuk hinë punë, fillën fistiko hinë punë. Edhe na kena thonë atëherë dhe në greve, një për gjithë okunëve e kërkes, një për gjithë, gjithë për një. Edhe i kena honë, ja kena përpunu gjithë, ja s'keme përpunu asë një. Edhe e kena ndërprej punën, dhe më honë edhe qëta që i kanë thirë, nuk kanë vazhdu me përpunu, e kanë bojkotu punës, e një numër të vogël e kanë thirë me përpunu. Ta ishi masa nena, u formu një, masi e ndalë për punë, u formu një sindikat, në sindikate pavarëne, që punëtorët pak me ditë edhe ku më orientu sa atë drejtorat, një pjesë, ta ishtinë në bërg, një pjesë u shpartallu, do shku një jashtë, shumica, i kene përpërendim, se i këshin edhe pi policie, pi edhe një pjesë e punëtorëve me mshire në kërkujna, të pa punë, pa poga, pa idare, familia kërkojke ushqim, me punu kënë smojshë privat, edhe u formu sindikata e panvarne, Gjafer Nulli ka qenë kryetar sindikate, me një grupë inxhinierë këtu dhe teknikë, edhe ja ka nisë me punu sindikata, atëherë kanë dhonë dima për të naonëve të Kosovës, kanë dhonë edhe për jashtë. Para se me vazhdu që aty po duhe dhe diqka për greve. Kur keni dalë në greves, te ditë e kanë. Po, te ditë. Kur ke dalë ja që shukonë, edhe me në tregu krejtë që atë përjetimin tamë edhe në familje, kur ke shku, qëpar pritje? Shë që, kur une veç më kujtuhet, kur i na dalë pe i greve, se tash aty kur të hinë në atë kushin, ka fazin e njerëzve qenë, kur hinë i mërami atje, të dira ka delipari. Unë e di që më hi ma i mërami, kur i më dole atë, për të garantoj një 100-200 kamera ishin kamë të pësurja. Jënë kamë. E se ju ka interesu ka post. Tash, ju ka interesu shumë për një, se ku u bo mëme. Veq e di që si ju më dole, i pori mi kanë mshilë sytë. Se mjekësia jepë kësë i kanë nëjtë shumë tërë, mundet edhe më vërbuhe me po dritën. Edhe tash, si e dollë me njerë t'i kam shilë zytë, edhe t'kanë ko për krash, se edhe ndërimi ajrit, një kuna ja mija këtë këtu qitë, edhe t'ka vetë, apo dënë me ra në spital, apo dënë me shku shpe. Që e koni smutë, ka ndonë, plët nuk jenë shku shpe. O koni spitali më pravojzu, o therke, jenë shku. Unë e di, veç e di që i kom po, edhe ku i mdojnë jashtë, 10 ose 15 ambulanca i kom po. Këse përpara që ishin kom para pusuri atë, edhe i kom honë jo, unë për du me shku në shpe, edhe në kanë që në përshpia unë kom shku në shpe, ta ishë atë ku jëmë shku në shpe në farë pritje pak ma. Edhe dojnë me të këtë, dojnë shku në shpe. Ta ishi mos në kanë dhonë asë me ardhë në punë, asë me ardhë, në kena doshtë nesit, ta ishi me të tregu, nesit, para dite i mardhë këtë në trepqe, por nuk lëshin asë me isi, kishëm qenë mi po këta, edhe mas, ta shpëdia mas, një dite, dy, ju ka hi policia, se kem posë në një këshita, fermatur dhe si dhondër, që konë spital, edhe ju ka hi një sija speciale, i ka qitë këtë për janë. Ju ka hi më njerë me shku në përshmi. Mu hjek, edhe i ka hjek me kreveta, me ato mjete, dhe ma unë e ka pas la isë, e ka pas tru krejtë. Nuk i ka lo mas dy dite, e ka kom dërë shteti, edhe policia ka kom dërë, për me hup gjurë me mës me po kërko shkoqë. Dhe ma unë kja ka përfundu që shtë, ta ishi masanej, pa punësia, une për të regoj pej që ka përfundu greva, dhe vitet, lufta që ka përfundu, unë e kom ka fshatin dhe di, edhe ka ndohë që jena shkuhe, jo se më fshat temin, s'ku më gozu më hip në autobus. Se i ka ndzonë me për autobus, në e në konë dënu në gjithë. Kur s'ku më gozu, ja duf me shku në kom, se policia o për kom punkt që të në tunel parë. Ose në vend, kështë të vërët, aty të vërët,
që janë hymjet qytetit, dhe vena e në konë kyç, edhe vishë i ka hi autobusin me regjista. Ta ka po e amnin, s'ka vetë i vishë ka kopë. Se e konë ti denu, dhe mu, s'de një unë i konë 16 dit, i ka po s'prejme, edhe i arrestum, një farë mjë, sikur, kur i arrestum, që i... Zdo grevist i ka posë, në di shumë këtu në mas 4 vjetë, 5 vjetë i ka lëbu. Edhe unë nuk i kom rëndë duhet, unë s'jom i bërë. Tregoj, ko ka duhet, ju mordë me kërë ose me nëjë diçka, dhe në rekë, ju më shdy për mas banesat, ju më dorë ka të tunelë, ju më hypë, që mës më rëndë duhet ty nëse s'ka vjetë. Dhe mu, zdo grevist u konë i denu 60 ditë, të prejme i ka posë, ta ishi ata i kanë morë në pytje, ta shta u shku për 60, ka najtë 2-3 vjetë. Me 60 vjetë i kanë posë prej me krejtë. Ta ishi pa punë si jam ove, të regoj, ti s'ke posë. Na duhet për falim të ruë dhe diasporës, na kanë një mu shumë, unë e kom posë në vëlo. E vaj, të regove, e vaj ka qenë fabrikë procesit pa ime në Trepçe, ajo shku se dikush u dofke, me shku dikush me vetë, me printë, me këtu. Ai vlovu shkue, do të mja ditë për falimderes gjithë kusht vlaznive, na ka nimu atë sa ka posë mundësie, sa ta ta në fillim s'ka punu, do të me falimderu popullatën e Kosovës edhe rofshi duka gjinit ka ndimu në qatë kusht shumë. Edhe za i me njës, kër u bo, ta ishi që u bo sindikata që thash pare, unë e kam qenë vëzhgus i sindikatës për lagjën Shqipëri. E kom posë regjistin e minaturve, dikur 178 minaturve, vëzhë Shqipëri që jenë konë të banu. Ta është emnat e ty në kreti kom posë. Edhe ko ardhë ndima që jenë ardhë në Kosovë, që jenë ardhë për minaturë Trepçës, dhe cila lagjë e ka posë numërin e vetë. Shemullu i kom posë 100 minaturë, dikur që ka posë shemull Shupkurës, që jenë një fshatë maj vukër 50. Që që i ke posë minaturët numërin, që që ke borë ndima. Edhe u duf me atë shkipë, vishë mos me shku në më ranë ndurët të armikut, me punu për ta. Ka punu nënë Tereza Shqipëll, unë im konë kërësit nënë Terezës Shqipëll, jem konë vëzhgu si minaturëve, dhe më këtu kam bashkëpunu bashkë sindikata e pavarën që konë minaturëve. Edhe nëna Terezë Shqipëll, na kena bashkëpunu bashkë. Në depo i kena lonë mjetët, edhe ja u kena qëke punturve. Dëmonë në i kom posë regjistin, kanë duhet, kanë dhonë edhe pare, në ashtë ta shumë sasit modhe, për 100 minaturve, në duhet 10 vetë dhe ka unë qenë, ma dëptit ja ja, ka 100 marka të rinë konë, po rruba, pune, ushqim, aksione, familja ndemën, familjen, o konë, në njëmë konë i kyqën, në qatë rrjeva, që gjdo antarë që vjenë me majtë familja, ndiborë familjen, u orëtër në Shqipënë, edhe jëmë shku me ta të ekspersoni, shemo. Ka posë, unë këmë posë kontakt, edhe me njerës, qëtash mas luft e vënë, që ka posë një antarë, një person i ka majtë 20 minatur. Ashtë i deqanit, 20 minatur i ka majtë 2000 markë. Në të kuj ka unë gjdo mujë. Edhe rëziku maj modhe konë një pru, ka. Saj që ka dhonë, që ka dhonë ata, ajo konë jashtë, shqiptori maj posën është, ka posë në Amerikë, për ka posë mikun e vetë, të që e ka angazhu këto, ti ki me shku, me i qu, me au të shkipë, dhe më mujë, mujë, a i ka të shkipë 2000 morda. Êshtë një më, në shtatë dhe është një me përmenë, kjo më arrem gjecaj. Kjem në dhe fotografi, një më konë varet në ma rëmgecaj që orë dhe jo ka pru përët, 20 minaturve jo ka qkipë. Ne kem një falë libre, ma ka dhëmë dikon, edhe jam një këlle ka mojtë aj, ka mojtë dikon Shqipër, dikon nështë akon fshotar sholjës, dikon drenis, se ka posë minaturë, dhe më 20 minaturve ka mojtë. Edhe atë duhet në mësme arru, se mësme konë që atë nështë ka mojtë, i ka pru shqim, ka ndohë dhe ka prej, i ka prej delme nëse dashin gjysën e ka pru vetit, gjysën e ka lonë për një vetë. Edhe ka ndohet dhe mu më ka ndohet që i ka posë punët shumë dëpt materialisht. Edhe një cik një, i konë i stokët, u
kon shoqë, veçim kujtuhet shoqë që ka pas emrin. Edhe një familje mi mojtë në Shqipol. Po kur orë thash, kon Shqipol, a i ka thonë, vloj vete ka pas në Zvicër, ti Qipullit që është. Ka unë, unë një mojtë, se i ka unë po dë një familje mi mojtë. Ka unë shko, thuj, kur të vjena i me ti pru pore, thuj që mere një familje tjetër dikon, falim njërë shumë, po mere dikon se mu më një më vloj, vetë ti një mojtë tjetër kuj. Edhe aj orë dhe i ka unë një që shtu, ka unë një ajo në edhe me ti pru një që marë, edhe mere i këne. E vjenë më thëtë mu, aj që i ka refuzu me morë, ja i ka refuzu, po s'ka posë, ne vujë konë pëllecë. Se na kena punu edhe në Teresë, ta është nështas lidhët me minaturëvisë, po du mi të regu në një shemë. Edhe ta është vjen aj, ta është apovini me muë, edhe te, gane, edhe një që ju koni në Teresës në Shqipol, ta të shkujna edhe rrimë atje, edhe ja spegujna, i të reguina, ta që shopuna. Ta që vdo po dërmë me muë. Jena shkuna me këtë personin e këna morë, edhe një dy vetë, këtë gjena kongresisi, jena shkuhe në stakë. E jena i nëhet, në kam pritë mirë, e i kena thonë qështë o puna, falem një spetije që për manë, po vlovit i ka honë, unë i një moj tjetër kuj. Tha pasha zëhet e nënë nështë ta pa lekë se këj kom punë. Po kur ka fillu akse unë i familja, familjen, në kam lehe, tha një stëgë, tha unë i më konë maj vjetëri. Thët edhe punë materialisht i kom, ku fartar nështë kom, tha po, mu ka duf, mu s'mu do për i shëqnive, edhe dhe thët, ju më hinë që ata kësirë, falem njës për juve, dhe më unë nga kem posë edhe si roste, që i kam posë shumë materialisht. Dhe punë, po, e ka shpreja të vënditin, me një mu me naturve. Ta ka një mu, thëmë, u ka rrë roste me shku të me naturë, ka posë edhe profesora për Prizreni, ka posë edhe për Dugagjini, dhe më unë këtë Kosova, u solidarizu me neve edhe nga ka një mu, nështë ka fshatën e guje se ka do me përqysht. E qaj e neve nga ka një mu që nga kena mujtë mu mojtë, se mu mojtë pa poga familjen me jetu kon pak shtirë. Pasaj lufta ku ka mashtu dhe përnë e periuda para luftës, a keni qenë këtu jo? Po, unë në luftë, të gojë, në luftë nuk kam qenë i veshë në luftë. Mirë po, të e lodhja ku këna qenë na, është nafër të Vaganicës edhe janë aja kasonja e ushtrisi ka qenë bajrë, dhe më unë nga ka po neve shumë qështë një fjollë si në pasyre. Edhe nëjse do djenë dojgjën se këto e në konë, mirë po une nuk jem konë i kyqën se u dofke dikoshë nuk konë i vetë me familje, thmine e vogël, dhe më thonë të leshti smutë, babën edhe në unë në një komposë. Edhe në 15 prejnë, neve në kanë rrëthuë, pe i baje i rëshu, edhe në këjtë Shqipullin e kanë rrëthu, e kanë pru një ngushticë, në unë në kanë qitë të gjamija Shqipullit, një rrugë shumë të ngusht, edhe në kanë qitë në rrugë të pejesë. Në kanë thonë, ju veç me vazhdu, në asë vetë s'këna ditë ku përshka. Unë në atë kuë komposë në kësi kultivator, mi traktor dë vogël, kësi motokultivator. Edhe i kumë ngarkuën dhe i kumë posë 4.000, i kumë posë 4.000, edhe nonën edhe babën, nëjse shuqin edhe një muëtër i kumë posë të shpia. Mirë për i kumë posë edhe i kumë posë 4 musafirë. I kumë posë një halë, nëjse qiken e muëtërës të babës, orë kështë me nejtë të nga për i qytiti, ajo ku me qika dhe me ndjoj edhe i ku morë, dhe më thonë, ku nga ka rrëthu policia, me ta i më shkuë, në 36 ure e kom të shkrume, që me traktor këna bo, edhe i nga shkuën në Shqipëni. Dhe më thonë, qatë kuën e luftës, kanë dohë që qatë kuën që i nga konë me neve, vërët kush qysh në jezatet në policë, ose në paramilitarë. Ka ndodhë që aja Vaganici është një fshata fër neve, me neve e në konë, familjarë, ku e nga shkuna në Gjurakovcë, ka thonë janë 50 traktura duhet me i për Gjurakovcë. E ka ndërprejta që i kolonën tjertë me shku për pejë. Kush ka shku për pejë, ka pësu keqë.
Na i kemë sëtë ka 3-4 jënë qëdukur që ati i fshatin, këllun me neve, jënë qëdukur i kanë vëra asë kufumë asë ja kanë zinë, u konë mas me je. Na i na i knina, fati këna pështu, dëma nuk u vëra kërkush pe familjes të. Mirë po minë atër, na kemë vëramë, unë e kam edhe regjistin, se sindikalist që këna kemë edhe gjdukur, me emën, me mbi emën, që dikun 38 a 9 jenë të vëram, 5-16 jenë gjduku. Ka që jenë kone edhe me uniform të vëram, po ka dhe që jenë vëram, kështë në luftë si qytetarë. E gjënë Shqipëni, cëllën pjesë kemi shku, cëllën vëram? Po, unë e më kone një pjesë, në maspore në shku në Kukës, këna nëjët 5 ditë. Mirë po i qëshin, ta që arqin e i marqin, ato i qëshin e për pjesë, ma shumë i qëshin Shqipëni, pjesën jugore, anena, në për depo, në për qëso. Mirë po në i kom posë thëmin shumë dvogel, pe nën mujë, dhe 5-6 vjetë, 6-7 vjetë. Edhe plesti kom posë shumë smutë edhe pe i shtypje pe. Edhe në jëmë shkuë, në dërës, kom lejtë. Dhe më unë në gjami Durësit këmë lejtë 5 ditë, pe aty ju shku një kamp për të Romane o thirë, për të Durësit një 5 km, aty ka posë kamp Spanjel dhe Gjerman e Italian, dhe më unë ju shku këmë lejtë qatë kompën që aty. Ka posë shumë popullotë. Dhe më unë që aty dinë qërë shurë, kër u shlirue, që jeni forësat e natës, edhe masale jena këthy, mas që jeni forësat e natës. Që është një nukë Kosova? Po, unë për të kalëzhej, na knatësin matë modhe në ashtë asë këmëli korë. Dhe më unë, na e këna posë, jo veqëm po qdo kush e ka posë ndërë. Dhe më unë, edhe diqysh, unë e për veti për homë, mu më dëke si e pa besushme, për shemë me i forësat e natës, fuqia me modhe botës, në ashtë a Kosova ashtë, si një pikë ujnë dhejtë, ja një pikë në hardë me qitë. Ka probleme matë mojë, me ndimi jemi është. Ka posë probleme matë mojë, në për Evropë, në për Balkanë, në për gjithë ka, po për herë të porë, forësat e natës me bombardu edhe me hi për Kosovën, edhe ne kem dyqin hi forësat e natës që kanë më shliru. Mirë po, na nuk kem besu që, edhe që të maso, kra masitin forësat kanë mëndu. Unë s'kom besu. Na e lakëzu, kur ka bombardu masmorin Prishtin, na e lakon në këtë, që kam bombardu. Edhe, kur ka bombardu Bajrë, o kun ka sonë shumë modhë në toksore. Ka gjoma të na e thy, në përshpija të në ka. Edhe na u knashëm diqysh, po na nuk i di shumë pasuja që po vinë masanin. Ato unë s'kom mendu që një forës ka që ma dhe një fuqi, ka me intervenu për Kosovën. Veç na du të me falenteru Amerikës edhe Amerikës kërësore. Ta që kjo i ka shtik të tjera të fuqi, Amerikës du të me falenteru edhe në ashtë ashtë dë shpi e shqiptarëve du të me posë një flamur brana, një flamur Amerikanë. Mos me konë Amerika, në ashtë ashtë shumë shduke dhe pikti dhe ju. Se na s'kem posë forës. Dhe mund Amerika nga ka pështu njëve. Fole dhe ushtëris, ta shë dhe ushtëris, klientarën të atyë duhet me ditë, po ushtëria s'ka posë forës, pa Amerike. Po dhe ushtëris edhe popullatës, se pa posë vujtja asë popullata, asë shtetet e moja nuk intervenujnë. Mas luftës, kur të një akële të partë të në me ta në objektin e trepë? Shqeqone, unë e komenu pak mandresh për trepë. Na jena gutë, me njëherë, se da arshin pak ma vërë, unë ju morë me njëherë, si që një forësat e natës, mas ma unë një javë, 4-5 ditë, se thisham dhëtë me shku me janë i s'punës. E kjo unë e kom punën, thisham trepë që si shku i na kinë që të gjokën regullë. Thisham kom janë i s'punës, edhe zhvillohë e trepë që ata shpunujna për veti. Po unë ku i morë këtë, e kom po pak ma nërishe. E shkatrem. Bele, tash përdu një lidhë me një
shepnia atje ishin atje ishin dhe fabrika, dhe thasë qyshja këni bomëre fabrikave, kështë, ishin shkatru fabrika. Tha njajt jem në sinasi jo, tha vlozen jem, tha keni mi po, jo keni mi abonë mazi. Edhe, thash kemi anis, unë i morë për 2004-ten, ja kom nisë me punu. Në 2000-ten, ja ka nisë dëmë pregaditje, po edhe në trepë që nuk u shku në rego. Se i kanë thirë dë njerës, cik-cak, në ashtë ajo njerës që ka vonë shumë kontribut, edhe që ka meritu, edhe që një punën, po shku edhe këtu shku me në gjërë. I ka zgjidhën e ty, jaran, thire me telefon filonin, fillim u konu një ikon që atë kohë, dëpore ka pak jau ka dhënë, njerë, jo, për dikur po, për kërësur e konë më kyqë më punë. Ati e fabrika e akumulatorve, elektrolizë e zinkot, që janë ati e kompleksi që është ati e poshtë, ku a bërë dhe kejtë që dë gjohë konë rejë. Që të gjohë u konë vishë mja njësë. Kejtë u shkatru. Kejtë e kanë, atërë shkitë se kanë shkatru, për kanë shkatru na vetë. 2004-ten në kanë thirë dhe për tregoj pak në e orë një grupë që e në akunë si teknik në Bikqërës. E këna bu një komision edhe e në orë këna onë për dhe me kërku punë. Ose keme punu edhe na, ose s'ko me punu kërku. Atërë kërë lasë bimë këlluat si drejtër. Edhe në kanë morë 100 vetë qatë. Në qatë kohë në 2004-ten që e në punësu 200 dhe 100 vetë. Mirë po, edhe me këta dhe një numër e qitet para kohë e pensjan, thashe dhe në qeveri, jim konë, këmë thonë, na ke menu që për minatur, konë me ndodhë një gjo tjetër, jo që të shush ka ndodhë. Na ke mendu që qeveria konë mu interesu për neve, se na jim konë ata njës dhe porë që i kemë rëziku jetën, e kemë mbrojt shtetin, o konkret Kosova, bro, pa neve, na ke mendu që njerës që janë punëtuar të vjetër, edhe që janë më shumë me të smu, qeveria ka me edhe një pension dignitet shumë, një pension të mirë, edhe me thonë, shkopi shpije, janë gjeneratat e reja, ka edhe në kontribut bëllë, edhe në kokon numër, me morë këtë 2300 minatorë që janë kënë pjesë marës të greves, pe ty në pëtë garantoj dikun një nga të 500 kalë vdekë. Pe që atyne, se do shumë të smut, dhe atë ku e kone dhe ku e gotë që 20 vjetë, nuk o numër i malë, unë i thash nuk jom asë kunder ushtërije, asë kunder veteranve, po pe bozë gjithën për 60.000 vetë, e për 1.000 vetë, s'po mundet me bozë gjithën. Ka mujtë me bo zgjidhjen e pensionit, me inkuadru njerës punëtor të ri edhe me investu trepqa, me bo investime kapitale, mu zhvillu, po besë në për Mitrovic me dollë ki pension në pjesë marë të greves në për kontat bërlogët. Ka lypin, ka noqe. Edhe nuk kanë pension parakoshëm, ju i regull, 70 e i merë pension, edhe konë gjitha vujtet e mundimet i ka kry sëtë në për kontat bërlogët. Po nëjnë me kolica, i shtynë kolicat. E u duftë. Këtu shteti ju duke me regullu, po unë thash ku menu nërësh e nërësh. Edhe tash 20 vjetë mos lufte, trep që u duke me investu, me shtipjete, qeveria, me marë punëtor të ri, dhe ma unë kërgjë në trep që nuk. Këtu në trep që veç, po na e merë qatë rrugë, investim kërgjë, e në bërgjë të naunë, shvillim trep që nuk. Trepë që ka mujtë mi zhvillu dhe Kosovën një vetë vetën. Po sëtë vetë vetën nuk mund e marë pogat, nuk mund i bënë pe koncentrate që shet. Ka mujtë mi finalizu metalet që shetë veç plëmësik. 30 minerale me vlevë që janë. Një mini shkriturë mi bo, pe bënë privatniku, pe bënë ka 5-6 pumpat benzines, e bënë firmë vetën, një mini shkriturë mi bo, e mi shkri këtu, mi shqitë vetë, ju, nështë ashtë, metalet më të pasënë që jëmë këtu, i merë Bulgaria, Zvitra, Suedia, në shesëm koncentrat, kanë duhet pe 2.000 dolarë, konë që mi më rronë 300 dolarë, me 300 dolarë këtë shqitë. A të kohë orë i argjente i kohë qëmë.
u duf qeveria me nerë shkrejtorën, edhe me punësu njerës, edhe me zhvullu shtetin. Po, s'pi interesan fort. Për trejpë që nuk për interesan. Unë di ka deputet që kush pa informot është për trejpë që nuk. A besa ku im shku, këna bu kërkesat që kërkesat i kemë të shkrumisht, që mas luftë të punojnë adminien kushte, që tu e asë një ditë përvoj punën nuk në njëhet, se këtë qysh është e mundshme, mos më një përvoja punës më njëhet. Firmat private janë një përvoj në punës neves në njëhet. Dhe ka që nuk jenë të informu, edhe së jenë të interesu. Të ashtë edhe kryetarë sindikatë? Po, në 2016, në 2016, u ndru sindikata, janë zgjedhjet e rregullt tash çdo 4 vjet. Domthonë, në 2016 na kemë konkurue, domthonë shkëm mënyrë të rregullt kjo, sikur zgjedhjet komunale që bëhen ose qendrore, pe bazë çdo 10 punëtor shkon një delegu, pe minjere, bëhet kuvendi, tash i prej kuvendi zgjedhen edhe njerëz 11 antar kryesia. Në 2016 na e kemë jem kohë zgjedhën pe punëtorëve, edhe e kena po kuvendin, edhe pe kuvendi kam qenë në kryt sindikatës, në kresi, jo kryetarë, po në kresi kam qenë. Shqyqeri Sadiku ka qenë kryetarë i sindikatës. Mirë po, Shqyqa është edhe ekspert i prodhimit, dhe më honi i minjeres, edhe u desht me shku drejtori prodhimit, se kem ka shkujmë kapitolim, nuk e s'ke prodhimi, edhe tash edhe kryetarë i sindikatës edhe drejtori prodhimi është një lloj konflikt interesi, që është më thonë. Edhe Shqyqa ka unën po shkoj 3 muaj pe provoj. Mes provimi, je këna pe sindikate, edhe vazhda një sindikate. Unë kam qenë sekretari sindikate. Shqyqa ka shku, ka jesë dikon pe që shku 9 mujor, 28% në rritë. Pe që ka shku Shqyqa drejtari provimi. Unë e kam qenë një ku ështërus detyre, që ata 2-3 muaj, ushtruesi si detyrës kryetarit sindikatës. Tash e kena mojt një mledhe kryesia, që ta qa jem tash, edhe ka propozu Shqyqa që dhe në zgjedhjet e ardhshme me kry detyrën e kryetarit, unë me kohë kryetarë sindikatë, kanë pajtu ata, është proces verbal i liber që e kena mojt, kanë pajtu edhe kanë vazhdu. Zgjedhjet na duhet me bo në fund prillit, që ti vitë. Mirë po ke, që shke në edhe mbledhe, s'kena mujtë me mojtë hokuj pandemisë e krej, e kena mojtë mbledhe në apet kërësia, edhe kena mojtë vendim që qatë ditë që të bojnë kushtet për zgjedhe, na duhet me hinë zgjedhe, mënyrë të regullë, kush fitan. Dhe më unë jem të vazhduhe qatë mënyrë, na jem për mbrojtje drejtat punëtorve, vinë punëtorë që a i bojtë pa drejtë, për pe i drejtuarave, pe i këtyne, i marë me shkrim, në asë dë muaj e kem pas me regull me mojtë mledhen e kryesisë e thirë me drejtuarin general, po është kryeshefin edhe drejtuarin këtu. Edhe kryesia ma në mledhen edhe këtu kërkesat e punëtorve ja qesën për para. Që kjo dhe duhet, që ka mundësi duhet mu shqyrtu, se na ekzekutivë si me asme jek vendim, asme qitë mirë, po me shty procesit për para. Na kem edhe në qeveri, kam me shkrim, edhe Ministri i Zhvillimit Ekonomik, gjithaja kem qu me shkrim, që mi mu këthy ka trepqa, me njoftë përvojën e punës, me dollë me një penzion dinitetshëm, që është e mundsh me mundru, në ashta kem në punëtuar, diku 40-50 që jenë të smutë, nuk mundet me përvënu me njerë, rrënë si përfaqin, ato nuk mundu me qupi shpije, asë mi largu për i punës, a i pishtyti ka fitu, smundjet. Këta thonë me bo në drejmë me rjadë një fëmi, tina këshkon punë, ato është një drejmë për dhem, edhe japë kontribut. Edhe atë kërkesja këna bo, na kanë thonë që po pritëm që sa shumë bo dhe një bërt i përkosho, se neve na si viktim një në ra, ndërimi qeverive. Trep që ra viktim, për në tërë, ndërimi qeverive. Vjen një qeveri, tja premtim se kome punu për trep që e zgjedhë ashtë anë e ekspert, nuk shkën 5-6 mujë bjenë, vjetë tjetra duhet me janis për i dzerës. Dhe më o viktime këtyne qeverive i në arroa dhe në. Ishtë të më të
Po. Dhe më pe mas lufte që ja ka nisë nga më punu, kërkesat e njëjta kanë qenë këtu. Për shumë, qëtu kërkesat. Na kem kërkue e njoftë penzioni 70% pagës që është e drejtë gjithë kujna. Kem kërku njojen e stajët jëtë beneficu, po stajët që ka qenë i regull, dhe më më kërna kanë qitë pe punë, na nuk kem qenë fajtuar. Atëherë që 89. Edhe mas lufte, dhe më rrasë mas lufte nuk në njëtë pe 2000, e kënena nuk një stajët. Na çdo njone që ju hiun që 39 vjetë jemi punësu, nese me dorë penzion, dalësi pa punë. Se nuk një du të me posë mas pakti 15 vjetë përvoj punë, edhe asë një nuk i ka 15 vjetë. Se shumë ku e gotë. Dhe mund, kem kërkue penzion familjar. Penzioni familjar gjithmonë ka qenë venet të rëzikshme në përminjera. Na kem mas lufte, ka të raste tragjike në trekqe. Dy në Kishnicë, dy i kena në trekqe. Në më unë rast tragjik është kur vdes punëtori, jo pe natyres, po vdes vend punës, e në zanëzeja, ose mjetet e punës, edhe përpora ka qenë penzioni familjar, familja ti ka trashegu penzionin e tina 70%, e ose fëmija dhe i ka bo 18 vjetës, ose gruja sa ka jetu e ka trashegu penzionin. Aja o ndërprej. Kem kërku sigurim shëndetësorë. Për para kërë lëndu punëturi, e kanë qunë e për Ljubljane, Shkupe, në Beograd dhe Skalon. Tash, mund kanë duhet vetë, e kanë qunë që ty punëturi, e ka thuj komën, shku në shtepi të shëndetit, ka unë pac 20 herë në gjithë gipsin. Spatë, shko ka dush. Me mjetë, me robat punës, me helmet, pe minjere, u lëndu, dhe ma honë si të lëgarit si njeri i papu. I kem këtu asigurimi shëndetësor, që e asigurimi shëndetësor, dhe më këtu krejt i përfshim kontrata kolektive. Mune be bo një kontrat kolektive, edhe gjitha këtu i përfshim. Na e kena bo pe mas luft e knej, edhe sindikata përpore që i kone tash, një tatë kërkesa janë. Kjo nuk është punë, qash punë e zëshme për qeveri këtu, mune mi kry gjitha. Na kem lypë. Na jem pak matë veçantë se njësi tjera. Ne vesë mune me nga krasu, nga shta edhe keko jenë me naturë. Edhe ata dzirën që nërë e bojnë. Mi pa aty grynë eskavatorë, a i veqë e këshmirë. Dhe mund na jem, na borëm, na punëm në tokë, e kush punëm një tokë nuk mundu më krasu. Ka mu qeveria një lishtë veçantë për me naturë, edhe mi mbyllë gjitha këtu. Mirë po, me punën e qeverisë për treqëm, po të regoj se sindikalistë nuk jam i knaqëm. Edhe jo veç me qitë qeveri, po shdo qeveri që orë, nga ka arë nga shkallu. Tash na gjithë shprejsat e kemë, që kemë e jetës përpora. Trepqa ka qenë shtylla e tretë në Jugoslavinë e 22 milion banorëve, në nështyllat matë më dhoja ekonomike. Që shteti ka marë kredit në amën Trepqës. E ka mojt edhe parulla o kona të herë Trepqa për nënë Beogradin dërëtën, kurse sëtë ndurë të në ashtë, nuk jem gjendje në pagat e minatorëve me. Mendimi jemi është që qeveria me këthy krytë ka Trepqa, me bo investime kapitale, mjetet punës edhe mundet me zhvillu, jo veç Trepqen, po mundet me zhvillu dhe Kosovë. E jo na me konë minaturëve pas gajle, apo i bëhet që të telosh e ka. Besën që mu telefonëm thirën, a ka porë për rrugë, a bëhet rruga. Nuk e ka gajla e që e ka punën e shtia atje. Planin e qëtë, punën e krynë, e ka telosh e, a ka mi borë rrugën që të mu jasë ka për. Dhe mund dhe të lashe që mund është shteti mi zhjithë. Nëse keni edhe diqka ashtu, nëse keni arru në të mërë? Une nuk kisha me shtu kur gjë, veç apet në apel për qeverin, për njerës që jenë kompetent
Ne teksejnë kytë ka Trepça, ka zhvillimi ekonomik, se Trepça zhvillon Kosovën, zhvillon Mitrovicën, zhvillon dëmonë këjtë popullën shqiptarë. Ne të marim punëtorë të ri, ne të bujnë investime kapitale, edhe ecëm për para, mos i bom në Albush, e kërkujna. Ne të bujnë munën me bo finalizimin e dzejes, këtu jo me i miqu jashtë, që ajo është kapitali maj madhe që të bom. Unë tjetër s'kisha me shtuve që dhashtë zëvëti që do të bëhet ma mire dhe do të këthen këtë dikush ka treqë. Faleminderit edhe për juve për interesimin.